dhe koncesioneve korruptive. Shqipëria renditet sot si vendi më i korruptuar i Europës sipas raportit të Transparency International. Nga premtimi për shëndetësi falas, në fakt shëndetësia u kthye në gropën e zezë të korrupsionit, e cila ka detyruar shqiptarët të paguajnë nga viti në vit dhe më shumë para nga xhepat e tyre për shërbimet shëndetësore. Në një raport të fundit të organizatës Together for Life, theksohet se mbi 55% e tenderave të zhvilluara nga vitit 2016 deri në vitin 2021 në shëndetësi kishte vetëm një operator pjesëmarrës në gar. Edhe aty ku u përdor gar e hapur, ajo nuk ishte reale, pasi kriteriet u përpiluan për të favorizuar kompanitë e lidhura me autoritetin kontraktor. Që nga fillimi i pandemisë, autoritetet shëndetësore zhvilluan 198 procedura prokurimi mbi përballimin e COVID-19 me vlerë mbi 35 milion euro. Gjysma e tyre u bën vetëm me një operator konkurues, të cilët përfituan në fondi limit të tenderit. Nga marsi 2020 deri në maj 2021, institucionet e shëndetësisë kontraktuan 60 kompani për furnizime me materiale që kishin lidhje me pandeminë, nga të cilat 11 kompani u mbajtën sekret, si nga procedura e cila e mundson qeverisë të mos bëjë transparencën e parave dhe fshehë abuzimin. Në raport veçohet prokurimi drejt për drejt për blerjen e 54 respiratorëve me vlerë 1.1 milion euro, nga të cilat një kompani fituese e kontratës solli vetëm 5 respiratorë. Abuzimi me tendrat e shëndetësisë paraqitet edhe në raportin e Transparency International, ku theksohet se qeveria ka përdorur pandeminë e COVID-19 si pretekst për të mos dhënë informacion për shpenzime publike, e po ashtu edhe FMN thot se prokurimet emergjente për prodhimin e pandemisë nuk ishin transparente. Korrupsioni dhe abuzimi me tendrat ka qenë një shqetësim i vazhdueshëm për institucionet ndërkombëtare. Partia Demokratike ka denoncuar me fakte abuzimet e qeverisë me tendera gjatë pandemisë dhe ky studim i organizatës Together for Life e vërteton këto akuza. Gjykata Europiane e Auditit ka theksuar se në Shqipëri 30% e tendera publik janë të paracaktuar. Ne i bëjmë thirrje SPAK të hetojë tenderet korruptiv të qeverisë, të cilët po pamundsojnë gjithnjë më shumë shërbimin e qytetarëve dhe po i varfërojnë ata. Askush nuk habitet sot se si Rama vjedh shqiptarët me tendera e koncesione. Edi Rama është i korruptuar, qeveria e tij është e korruptuar, me këta në krye, Shqipëria nuk mund të ketë zhvillim. Shqiptarët duhet braktisin të shkuarën dhe të korruptuarit. Faleminderit.